Vllaznia do të luajë të mërkurën në Fier ndaj Apolonisë së vendit fundit dhe ndon se të pamjet parë konsiderohet një ndeshje lehtë, nuk mendon kështu kapiteni Erdinis Gurishta. Ai ka qenë i ftuar mbrëmjen e sënës në emisionin Sport Arena televizionin Rozafa dhe ka deklaruar se skuadra do të bëjë më të mirën e saj për të dalë fituar nga kjo ndeshje. Nuk është ndeshje lehtë, sepse nuk ka ndeshje të lehta. Nuk duhet ta shohë Apolonin në renditje, vetëm mendojmë se është ndeshje lehtë, por duhet shkojmë të japim maksimumin, ta marrim si një finale. Sepse e kena shumë nevojshme pas saj hubje marrim 3 pikë në plot. Edhe mendoj se do ta arrim ta marrim 3 pikë në plot, por duhet ta marrim duke dhënë maksimumin fush, edhe mos ta kërkojmë me ngul me marr 3 pikë, sepse 3 pikë mund të vinë edhe në pjesën e dytë, mund të vinë në minutën 80, edhe në minutën 90. Por duhet ta marrim me mend kryje dhe me zgjuarësi, domethënë. Humbëm me Kuksin, por pastaj bëmë 3 fitore rresht. Mendoj se mund të përsëritet prap. Pas kësaj hubje që bëmë me Laçin, kena mundësi që ta mbyllim vitin me 3 fitore. Pjesë e këtij emisioni kanë qenë letra 1 i njohur Armando Cungu, si dhe futbollisti Koplikas i Lokomotivës së Zagrebit Enis Shokaj, të cilët kanë vlerësuar si shumë pozitive ecurinë e Vllaznisë këtë sezon.